Përshëndetje miqtë të dashur të emisionit Ju Flet Prishtina dhe mirë se po takojmë edhe në edicionin e kësaj së shtunëje. Sot do të flasim për krijimin e qeverisë së re, pra më shumë do të fokusohemi në komunikimin që pritet ta ketë, që shpresojmë që do të jetë i mirë, kryetari i komunës Shpend Ahmeti me qeverinë e re, në përgjithësi komuna e Prishtinës me qeverinë. Po ashtu do të flasim, në fakt do të mundohemi të kuptojmë se çfarë ka ndodhur me 70 dosjet që komuna e Prishtinës i ka dërguar për ish kryetarin e saj, zotrin Isa Mustafa. Kemi përgatitur edhe kronika tjera, po ashtu kemi edhe intervistën e cilën për Prishtinë. Shumë shpejt pritet të nisë restaurimi i shtëpisë shkollë të familjes Hertica. Projekti ideor tashmë është gati. Ndërsa te deri është shpallur e posa të kaloj afati ankesave, do të nisë realizimi projektit. Organizata IMPO e opozita po e kritikojnë Shpend Ahmetin se s'po ditë të menaxhojë me buxhetin e komunës së Prishtinës. Ky po thotë se parat do të bartën vitin tjetër janë për shkak të pagesave të hyrave që bën në muajet e fundit të vitit. Me një sipërfaqe prej 2000 metrave katror me kapacitet për 300 fëmijë, gjatë kësaj jave është hapur instituti parashkollor më i madh në Republikën e Kosovës. Infrastruktura sipas fëmijëve e edukatorëve që punojnë këtu është shumë e mirë. Sipas opozitës e organizatave që monitorojnë komunën e Prishtinës, Shpend Ahmeti pritet të ketë raporte të mira me qeverinë e re, pasi ky i fundit është shprehur i gatshëm edhe qeveria të bashkëpunojnë për të mirën e qytetarëve. Shumë shpejt do të nisë restaurimi i shtëpisë së Herticëve këtu në kryeqytet. Më shumë detaje mësoni nga kronika e përgatitur nga kolegët e mi. Fikuar të bëhet muze, ku vizitorët mund të mësojnë më shumë për të kaluarën e saj. Për këtë projekt, u shpallë edhe një konkurs nga Komuna e Prishtinës, të cilin e fitoi arkitekti Gëzim Paçarizi. Po do të ruhet në gjendje çfarë është. Do ta bëni një lloj shtektimi nëpërmes ato hapësina, po do të ruhen, do të bllokohen, do të përforcohen, po do të rrinë ashtu siç janë. Po të që vizitorët me pa me të vërtet gjendjen çfarë ka qenë me njëherë mas luftës. Pos për branda, ndryshime pritet të bëhen edhe në pjesën e jashtme të objektit. Në këtë perimeter do të jenë katër elemente, cilat janë të hapura, të ndërlidhur në njëra me tjetër. Është hymja, është janë elemente të përcjellse, janë dy salla për ekspozime, është një auditorium i vogël me 30 deri 40 vene, që mundën me urrit edhe pak. Është një pjesë me një shop, me një shitore të suvenireve, një kafeterie vogël. Ky plan u zgjodh më i miri nga 7, sa ishin gjithsej. Aty kanë qenë, më i me thunë, 7 projekte. Është përzgjedh ideja më e mirë, e cila është
tash në procedurën e prokurimit. Kemi qenë tre anëtarë të komisionit dhe ne kemi mendu si profesionist, si arkitekt që kemi qenë, kemi mendu që ajo ide është më e mira, ka qenë më e bukur, më, ju ka përmbajt më së shumë të detyres projektuse, se ka pas detyre projektuse normal, edhe na është duk që ajo kish me prezentu më së miri muzeun e shkollës shtëpi. Ndonëse e konsiderojnë të vonuar, planin për shndrimin e shtëpisë së tyre në muze, po e mirëpresin edhe antarët e familjes Hertica. Kjo shtëpi është djeg në fund të marsit 99. Dikon një javë pasi kanë fillu bombardimet e NATO-s, edhe jemi dikon ofër 21 vjetë pas shlirimit dhe end të peshet në që gjeni që shështë. Kjo të regan që me të vërtet jemi shumë nga dalëshëm në prezervimin e historisë të kumbit unë. Pas skadimit të afatit për ankesat të premten, fituesi duhet të dërzoj edhe planin e detajuar në komunën e Prishtinës. Këtë vit nga ekzekutivi i komunës së Prishtinës janë bartur 27.4 milion euro për këtë vit, pra për vitin 2020. Opozita e komunës së Prishtinës po e akuzon kryetarin zotrin Shpend Ahmeti se është i pa aftë që të shpenzoj si duhet buxhetin e komunës së Prishtinës. Për të përmbushur premtimet të dhëna në kuletën e komunës kishte të gatshme 87 milion euro. Por 27 milion nga buxheti i vitit 2019, Shpend Ahmetit i tepruan, duke shënuar kështu edhe shifrën më të lartë të bartjeve buxhetore në 6 vjetet e mandatit të tij. Në 2014, vitin e partë të qeverisjes së tij në Prishtinë, ai e mbylli me 14 milion euro bartje. Një vit më pas, ati i tepruan edhe 2 milion më shumë. Më së paku i mbetën më 2016, 7 milion, derisa 9 milion u bartën më 2017. Nga ky vit në atë pasuesin 2018, shuma e bartjes u rrit në 25 milion euro. Ky fenomen po shihet me shqetësim në iniciativën për progres, që monitoron punën e ekzekutivit të kryeqytetit. Këtë mos shpenzim të investimit kapitali e kemi quajtur edhe si një lloj pavësie të organeve komunale të Prishtinës. Çka na shtyn neve të aludojmë në pavësi është fakti që ky mos shpenzim është duke përsëritur me vite me radhë. Këto mos shpenzime thotë e kanë një kronologji, pra nuk është defekti vetëm në një çështje, pra kjo fillon qysh në planifikimin e hershëm të projekteve. E Xhelil Bekteshi, i cili nga viti 2002 deri më 2013 u mor me financat e kryeqytetit, vlerëson se një gjë e tillë po ndodh për shkak të mungesës së projekteve të mëdha. Kjo tregon se planifikimi i buxhetit ka dështu. Do të thonë, qeverisja aktuale është mirë më shumë ndoshta me mikroplane, do të thonë me mikroprojekte, asnjë projekt më dhonë nuk e kemi pa. Ato mjetë të cilat janë si të pristash, është shqesuse nëse janë edhe nga grante, jo vetëm nga fyrat vetanake. Kjo mohohet nga i pari i kryeqytetit. Shpend Ahmeti ka një tjetër shpjegim për mjetet e bartura. Në vitit 2019, ka rritje 30% në shpenzimin buxhetore për vitit 2018. I kemi shpenzu dikon 78 milion euro, e që prej vitit 2018, kur kanë qenë 61 milion. Bile, si pas ti, vitin e kaluar ka pasur përmirësim në aspektin e mjetëve të hargjuara. Kjo për shkak se na mbledhim edhe të hyra vetanake. Pra, na mbledhim të atim edhe në tetore dhe nëntore dhe nëntore. Na nuk mund të fillojmë procedurat e prokurimit një anor për disa projekte sepse nuk i kemi pare të ende. Dhe gjithë mund gjatë vitit mbledh pare dhe shpall procedurat e prokurimit. Ka dhe raste kur prokurimi vënohet, ka dhe probleme pronësore dhe ato vetë se bartën vitin tjetër. Më shumë para se në 2019-ën, komunës së Prishtinës mund të teprojnë si vjetë.
Kjo pasi që Ahmeti tha se pa u miratuar buxheti shtetror nuk mund të nisin projekte të reja, duke bërë që të kalojnë disa muaj të vitit. Sot në studio do të flasim për bashkëpunimin dhe themi ndoshta edhe komunikimin që do ta ketë, që pritet ta ketë komuna e Prishtinës me qeverinë e re tashmë të krijuar, të përbërë nga lëvizja vetëvendosje dhe lidhja demokratike e Kosovës. Mos harrojmë që zotri Shpend Ahmeti, që është kryetari i komunës së Prishtinës, vjen nga Partia Socialdemokrate. Të ftuar në studio kam dy misafir me të cilët do të diskutojmë për këtë çështje, ndoshta është pak herët. Po, me gjitha të, do të nisim nga marrëdhënia e kaluar që ka qenë e qeverisë së komunës Prishtinës me atë të qeverinë qëndrore. Tëftuar në studio, pra kam zotrin Halim Halimi, cili është asamblejst i lidhjes demokratike të Kosovës dhe ka qenë kryetar i kuvendit të komunës së Prishtinës. Për shëndetje dhe mirë se ardhët. Faleminderit, mirë se vjen. Po ashtu, kam të ftuar zotrin Sadrir Moku, i cili vjen nga Instituti Kosovar për Qeverisje Lokale. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. E tregova edhe më herët që ju keni qenë kryetari i kuvendit të komunës së Prishtinës dhe ju pra keni qenë kryetar në atë kohë kur ka pas goxhat e lashe, lëvizja vetëvendosje që ka qenë në pushtet me lidhjen demokratike të Kosovës që ka qenë në qeveri. Gjithçka ka nisur me një nënshkrim që i duhej komunës së Prishtinës për nënshkruar nga qeveria për të marrë kredi për blerjen e autobuseve të trafikut urban. Kjo çështje u pat sqaruar, por pat pas goxha të lashe, goxha probleme, sa që edhe Ministri i Financave, atër zotri Abdulla Hoti, patar në një seancë në kuvendin komunal të Prishtinës dhe gabas goxha diskutime ju të qeta në kuvend. Na thuani tani, zotri Halimi, si e përshkruani atë dhe nëse e mendoni që këtë herë do shta do të ketë një situatë më ndryshe me qënë se zotri Ahmeti është nga Partia Socialdemokrate? Po, është e vërtet që unë kam qenë kryesues i kuvendit komunal të Prishtinës në kohën në mandatin e parë kur ka qenë kryetar Shpend Ahmeti. Ju e përmend këtë rastin me nënshkrimin për blerjen e autobusëve ka qenë kulminante marrëdhënia ka qenë. Po kemi pas shumë edhe probleme tjera, ngaqë sipas mendimit tim, po jo sipas mendimit tim, po e drejta ka qenë në anën e ministrisë edhe në anën e kuvendit, edhe në anën në ato që kam qenë kryesues i kuvendit. Komuna e Prishtinës qysh në qeverisën Mustafa ka pas planifikuar blerjen e autobusëve atëherë për nevojat të trafikut urban të Prishtinës, po me kalimin e mandatit, do më thonë, me ardhjen në qeveri të Isa Mustafës në nivel qendror, u bo kjo problem, qka nuk është dashë mu bo problem. Po problemi u bo nga ajo se Shpend Ahmeti në atë kohë, po dhe shumë raste tjera nuk ka dashë me përfil liqëmërin. Këj ministri ishte profesori Isa Mustafa, ministri i financave Abdulla Hoti. Si mas regulativeve lidhër me marrën e kredis prej bergjësht, është datë që kuvendi komunës të garandën këthimin e kredis në rrasë se trafiku urban nuk e këthen kredin. Qka është shumë normale, se kur kush nuk t'jep t'y kredi, pa qenë i bindun, pa garantu dikush që do të kthehet kredia. Kështu i ka thonë edhe Ministri i Financave Abdulla Hoti Shpend Ahmetit, edhe ja ka argumentuar se me legjë është e para po me ashtu, që qiten kuvendë, edhe kuvendi le të garantonë këthimin e kredis. Shpendi nuk ka dashtë me qitë, edhe gjithëherë që shëka zakon, na i mu viktimizue, thotë, po më pengon Ministria Financave, po më pengon Zoti Hoti, po më pengon Kryeministri Isa Mustafa, për jam shumë i bindën që se kam pengue. Si kur të qitë kënë kuvend, nuk ishin ato fjallë heqë, do me thonë edhe ishë krye. Kuvendi kishë morë vendim, kishë garantuë. Me një fjallë ka doshë që kredin me pagu qeveria, jo po, komuna, jo trafiku urban, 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 jo tr
fol keq për ministrin e financave, për kryeministrin, çka u kon e pa bazë ajo të cilën shpendameti ka dashur me. Kur si përshkruan kur veç erdh puna deri aty, kemi biseduar me zotrin Hoti dhe e kam lutur që të vjen deri në komunë të merrni vesh çka është çështja, më ka argumentuar që duhet merret vendimi me garantuë komuna se do ta kthej kredin. Kemi biseduar dhe kemi marrë me ministrin Hoti një konferencë për shtyp në sallën e kuvendit. Sigurisht keni qenë edhe ju po. Kur kanë dëgjuar udhëhesat e komunës kanë ardhur aty janë shprehë jashtëzakonisht keq, por ne jemi dalë edhe ata kanë dhënë deklarata për televizion. Për aq kohë sa keni qenë ju kryesuesi i kuvendit dhe gjithë projektet, buxheti dhe ndoshta edhe arsyet e ekzekutivit të komunës Prishtinës për mos realizimin e projekteve, një pjesë prej tyre gjithmonë në shumicën e rasteve është thënë që po e pengon qeveria, sidomos trafiku urban. Po flasim me ato projekte që kanë qenë në bashkëpunim me qeverinë dhe komunën e Prishtinës. Si e përshkruani ju marrëdhëniet që kanë qenë komunikimi mes komunës dhe qeverisë? Kryetari i komunës ka dashur me paraqit gjëra se ka marrëdhënie të këqija edhe gjëra se qeveria e atëhershme po punon kundër komunës, çka nuk është e vërtetë fare. Fare se një dëshmitari asaj. Por shpendi e ka atë aftësi, do me thonë, që kur del para mjetëve të informimit, e ka atë aftësi bindëse, dhe jemi bindu që një pjesë e madhe qytetarve kanë menuar që vërtet po pengohet shpendi. Po asni here, bash asni here nuk është pengua. A i ka thonë edhe po mbloko kuvendi komunës, shpesh here, mjetët e informimit. Ju e keni përcjell kuvendin, nuk ka qenë e vërtet ajo. Çka kemi ngul kom, na ka qenë që të zbatohet ligjshmëria. Nëse ju kujtohet juve për planet regulative të hollësishme. Me ligjimi planifikimin hapsinor është e paraparë që ma parë të bëhet harta zonale, e pas taj pe harta zonale të bëhen planet e hollësishme regulative. Dhe më thane, ajë që gjithkohës është ankuar, si mbas juve. Zotri Alimi, më falni, por do doja të vazhdoj pak të zotri Rmoku dhe na thuani si e keni parë ju këtë bashkëpunimin, po e nisim pak për një historik të shkurtër, që ti para prima asaj bisedës, në fakt, ma tutje. Si e keni parë ju, sepse antarët e këti instituti kanë qenë në shumicën e seancave prezent aty dhe kanë po, si kanë rjedhë ato seanca me një gjuhë jo të zakonshme? Në fakt, nëse i kthejmë një kronologjie të funksionimit të bashkëpunimit mes qeverisë dhe komunës Prishtinës, e shohim që me vitet tona ka qenë debat mes dy palëve edhe në kohën kur qeveria udhëhiqej prej PDK-s, qeveria qendrore, ndërsa qeveria lokale, qeverisa lokale e komunës Prishtinës prej LDK-s, kemi pasur debatin e famshëm lidhe me ligjin për kryeqytetin, ku her pas here ja hedhshin topin njëra tjetrës, ja hedhshin fajin pra për blokimin e ligjit për kryeqytetin. Një histori e tillë mane është përsërit edhe në kohën kur zotri Mustafa edhe ishte kryeministër, ndërsa Shpend Ahmeti ishte kryetari i kryeqytetit. Atëherë ky debat në lidhje me kredin për autobus, e shohim që nuk ka qenë një marrëdhënie shumë e mirë mes qeverisë edhe kryeqytetit. Mirë po, kohën e fundit, nëse e shohim qeverisën e Haradinajt edhe e shohim që ka pas një relaksim të raporteve, sidomos me miratimin e ligjit për kryeqytetin, pastaj këtë forumin mes komunave edhe qeverisë, ku komunat e në veçanti kryeqyteti ka pas mundësi që në atë forum të diskutoj temat që ose sfida që e prekon komunën e Prishtinës e që duhet të zgjidhen bashkëpunim me qeverinë qendrore. Pra, në historik e shohëm që nuk ka qenë një marrëdhënie mirë, po kohën e fundit e shohëm që ka fillu të relaksohet këto marrëdhënie dhe të ecim për para në projekte që janë
që janë në të mirë të qytetarëve të Prishtinës. Po, e tha zotri Irmoku që në fakt është e vërtet, sa ka qenë kryeministër zotri Isa Mustafa nga Lidhja Demokratike e Kosovës, ligji për Prishtinën nuk ka kaluar, e aq më pak sa ka qenë udhëhequr nga Partia Demokratike për çështje të ndryshme. Kjo është fjala për draftin e ligjit për Prishtinës që kanë pas disa pika të cilat nuk janë pajtuar qeveria me komunën dhe sidomos tani kjo pjesa e policisë derisa kanë arritur me bën një zgjidhje. Dhe ka kaluar në kohën sa ka qenë kryeministër zotri Ramush Haradin që zotri Ahmeti ka përshkruar si marrëdhënie të mira me qeverinë me të udhëhequr nga zotri Haradinaj. Na përshkruani pak ju këtë pjesë me qenë se jeni nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Se përket ligjit për Prishtinën, është shumë e vërtet që udhësia e komunës Prishtinës nuk ka bashkëpunuar edhe me Ministrinë e Pushtetit Lokal që ka qenë sponsorues i ligjit. Ku gjatë nuk ka sponsoruar, nuk ka shku në takime me diskutu, me dhonë vretje, me dhonë sugjerime. Një ku gjatë, thuj se e ka bojkotu edhe Ministrinë e Pushtetit Lokal. Nuk ka mujtë mu bo aj ma shpejt kur vetë komuna si akter nuk ka morë pjesë në hartimin e draftit. Ka shkuar një herë, tri herë nuk kanë shkuar në takime, për që ata është zvarit. Tash në pjesën tjetër, kur është zotri Haradinaj kryeministër, është shumë e natyrshme se këta në komunë kanë pas një koalicion. Po. I kanë nda drejtorit, edhe zoti Haradinaj i ka pas një 4 drejtori aty, edhe kanë bo bashkëpunim matë mirë për shkak të interesave se jënë koalicion në komunën e Prishtinës. Edhe me drejtor të propozuam prej zotit Haradinaj, ka punu Shpenda Ahmeti, po unë e këmë thonë edhe për porë, edhe tash për thëmë. Edhe atëherë, edhe tash, drejtorët ja kanë quë partit në koalicionë. Nuk është shqiqu vlerë aty, edhe sot ishe qëfar qeverie komunale kemi. Do më thonë, kur, këmë thonë edhe maherë dhe tash po thonë, në historinë e qeverisës së Prishtinës me morë prej fillimit, qeveri matë dëbët nuk ka pasë. Edhe këte kur e thonë me argumente. Do më thonë, kemi tash raportin bugjetor, 111 milion ka pas bugjet. Shpenda meti, prej tyne, i kanë metë pa shpenzu 37.4 milion. Afër 30 milion. Qka është edhe ma keqja, grantët qeveritare, mbi 4 milion e 200.000 i kanë metë pa shpenzuar. Që duhet i këthejnë qeveritë? Duhet i këthejnë qeveritë, ato i ka humbë. Zotre, po insistum të flasim për temën të cilën sot jemi në studio. Zotre Moku, na tregoni në fakt çfarë prisni ju tani me zgjedhjen e qeverisë së re dhe marrëdhëniet të cilat mund t'i ketë kryetari i komunës së Prishtinës zotri Shpenda Ahmeti, i cili dje në media tha që ai është i hapur për bashkëpunim me qeverinë dhe ai ka bashkëpunuar gjithmonë si pas ti me çdo kundështar politik që e ka pas, edhe me parti kundështare, atëherë Lidhja Demokratike, Partia Demokratike e të tjera, dhe ta shpret një bashkëpunim të mirë me qeverin, pavarësisht që tani në qeveri janë opozita që është në komunë Prishtinës, është Lëvizja Vetë Vendosjes dhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Mendoj që është pak herët flasim për bashkëpunimin që do ta kemi, për shkak që gjithçka që sot themi mund të jetë në nivel të spekulimit ose të paragjykimit rreth marrëdhënieve që do të kenë. Megjithatë, nëse veç i shohim deklaratat publike që i kanë dy palët në këtë rast zotri Kurti si kryeministër i ri i qeverisë Republikës Kosovës, por edhe zotri Ahmeti si kryetari i kryeqytetit, atëherë shohim që
të dy palët janë të interesuar që t'i relaksojnë marrëdhëniet edhe të ecin përpara në të mirë të qytetarëve. Pra, kur zotëri Ahmeti dje kishte një deklaratë ku u shprej i gatshëm që të bashkëpunoj me qeverinë, me atë idenë se edhe ma herët ka bashkëpunuar me qeveritë paraprake në të mirë të qytetarëve, po besoj që në këtë frymë do tjetë edhe bashkëpunimi edhe me zotëri Kurtin, i cili, si që pa më dhe në programin e ti ishin disa projekte që e prekun drejt për drejt komunën e Prishtinës edhe e kanë të obligueshme të bashkëpunojnë. Mirë po në anën tjetër, nëse i shohim edhe zhvillimet e fundit të legislacionit në Kosovë, pra nëse e shohim që për bashkëpunim mes kryeqytetit edhe qeverisë dalin disa obligime edhe nga ligji për kryeqytetin, na veç e përmenon paraprakisht edhe policinë e kryeqytetit e cilje duhet të funksionalizohet mirë, po edhe qendra e mjekësisë familjare ose spitali rajonal që delë si obligim për këti ligje. Pra është, janë obligime ligjore të cilat i obligojnë një farforme për të bashkëpunuar. Mirë po nëse të dy palët shkojnë me logjikën e bllokimit për njëra tjetrën edhe në këto procesa, atëherë të vetmet që pësojnë në këtë rast janë qytetarët e Prishtinës. Megjithatë, ne i kemi edhe disa projekte tjera që veç kanë filluar nga qeveria paraprake dhe janë duke vazhduar në bashkëpunim me këta, që prapë se prapë i obligon dy palët që tulen edhe të shohin se si kanë me ecë përpara. Projektet që kanë të bëjnë taman me qeverinë, me komunën, janë edhe ato infrastrukturore. Zotri Palekaj ish ministri infrastrukturës në qeverinë e kaluar nga Alianca për Armërinë e Kosovës. Kanë nënshkruar edhe marrëveshje bashkëpunimi me komunën dhe është premtuar për ndihmë financiare për ndërtimin e rrugës A. Tani kemi nga Lidhja Demokratike e Kosovës, është zotri Lumir Avdigjiku, dhe tani çfarë e mendoni? Po e nisim me ju, zotri Hanimi, me qënë se opozita në Kuvendin Komunal Prishtinës është shumë e paknaqur, sa po e thate edhe ju, me qeverisin e zotrit Ahmeti. Çfarë e mendoni? Si mund të dikoni ju që të paktën në qeveria aktuale? Edhe unë thamë raportet tash në mes Shpenda Ahmetit, kryetarë komune, me Albin Kurtit, na i kemi pa deri tash që janë. Mirë po, unë e besoj që do të zbutën raportet mes ty nëse kjo qeveri, nëse nuk e zbaton ligjin, nëse s'punon si mas kushtetutës, si mas ligjeve, do dështën. E qëllimi i kësaj qeverie nuk është dështimi. Jo mi bindën që do të punohet në baza ligjore. Si të punohet në baza ligjore, ajo është edhe obligim ligjor, obligim pushtetues, me zbatu ligjin. Si të zbatuhet ligji, edhe marrëveshjet komunë, qeveri, kanë me qenë të mira dhe punën do të nashkoj mirë. Se ka dhonë shaj, është e vërtet që shpendit është, si kur të duke që është pendu për atë dalin prej vetëvendosis e krimin e PSD-s, tash pëndo këtë s'ko dhe kërfar funksioni atë në PSD, tash unë përshof që po mundohet shpendi një farë mase me i relaksue mardhonjet me Zoti Kurtin. A do t'i relaksue në ajo është qashtje t'yne, po unë menoj që është obligim ligjor, se njëri është kryetarë komune, tjetër është kryetarë i qeverisë, që të bashkëpunojnë të mirën e qytetarëve të Prishtinës edhe të realizohen projektet si kështë rrugës A edhe projektet tjera cilat janë në bashkëpunim me qeverinë. Unë e përmenda që ju jeni opozitat pak naqër me punën e zotrit Ahmeti? Jo, me punën e zotrit Ahmeti nuk ka nevojë edhe me folë heqë, flasin faktet, flasin shifrat, merët raporti bugjetor në janar 31 dhjetor, edhe s'ka nevoj me kërkan me bisedue, e she që këtë vetë, po dhe unë me në dhe vite tjera, qeverisja e shpendit ka dështu. Juve tha që nuk ka pas interes, në fakt, nuk ka pas interes, jo, po zotri Ahmeti nuk është se ka shkuar në takim me Ministrinë e Pushtetit Lokal, kërë kemi pas ligjin për Prishtinë. Ashtë shumë e vërtet ajo. Tani dojmë bënë një presion për këtë qështin e ndërtimin të rrugës A që takuot me përfarsu ndështat dhe me vetë zotrin Avdigjiku, e mendoni që kësë situatë ka ndryshuar? Unë mendoj që ka ndryshuar për të mirë.
për të mirë, ka ndryshuar dhe Zoti Abdigjiku i përket lidhës demokratike dhe lidha demokratike është institucionale, i zbaton ligjet, i zbaton marrëveshjet edhe projekti që është në bashkëpunim me Ministrinë e Infrastrukturës, mendoj që ka më krye. Ndoshta nuk do të pres tani kjo ministri që vetëm Zotri Ahmeti që të zbutën pak, atëherë nuk ka shku Zotri Ahmeti në takim, asë nuk ka shku, shumë e vërtetë si s'ka shku. Dhe asë ju, dhe u zvarrit kjo miratimi i ligjit për Prishtinën, qëfar prisni ju Zotri Rrmoku? Po, e para qëfar unë do të dëshiroja që të dy palët tullën dhe të shojnë projekte që janë duke e tërë, pra duke filluar nga unaza e madhe atje, e deri të këto projektet e reja që fillojnë, që duhet të fillojnë, pra kjo rruga A dhe projekte tjera në interes të qytetarve, të relaksojnë raportet dhe të ishohin obligimet ligjore që dalin për bashkëpunim me njëra tjetërën. Edhe në anën tjetër të lajnë anash gjitha inatet politike edhe të dalin pak prej petkut partijake dhe të jenë përfasus të qytetarëve. Në fund ditës të dy palët kanë deklaruar në momentin që kanë marë mandatin, se prej këti momentin nuk do t'jem as kryeministri i vetëvendosjes, se as Shpend Ahmeti tash kryetari i PSD-s. E mirë po, do t'i përfasojnë interesat e qytetarëve dhe do t'punojnë në të mirë të tyre. Pres që marrëdhënet të relaksohen, edhe pse shumë shpejt do të hymë këtë vitin e zgjedhor në nivelin lokal, mirë po besoj që punët e mira për kryeshtetin nga të dy apohlit do t'ju shërbej si materiali mirë elektoral që të kejnë me qatë dalin para shtetarve të Prishtinës në zgjedhët lokale. Dhe, Zotri Alimi, qëfar do të shtoni për fund të kësaj intervjisë? Me qënë se thashtë dhe me njërët të tema është pak e komplikuar dhe është erët që... Në këtë cilin e kom thonë edhe për parë edhe në kuvend edhe këtë dhe gjithë ku në thamë, nëse Shpend Ahmeti në komunë Prishtinës nuk mundohet me boni reformatin të drejtërve me që të strukturë që ka vështirë me punu. Kër e shofëm raportin financiar, bugjetor, një janar 31 dhjetor, kje drejtori që zero kanë bërë shpenzime. Drejtori cila dhëtë të punojnë si kunaj e infrastrukturës lokale, vetëm 40% dhe bugjetit e ka shfrytzu. Prej 46 milionve i ka shfrytzu vetëm 18 milion. Edhe ato krejt mujt e funit, vetëm me shpenzue, sa ma shumë me shpenzue bugjetin, edhe ajo në damët kualitetit të rrugve. Kur pash një natën mramje në televizionet qëtën që një rrugë dikun prej tokbashës atje e kanë asfaltuë, tash ajo me shku me po, krejt është shkatruë. Nëse nuk bënë diçka, nuk merë kuadra, nuk merë ekspert, me qita drejtër që e ka vështirë, jo me imbet 30 milion, po kanë me imbet edhe 40 milion pa shpenzuë. Nëse ju jeni dëshmitar të asaj që sigurisht keni qenë mledhe kur i kemi thonë na, unë vetë, i kom thonë të kanë metë 25 milion 2018, 2019 kanë metë 35 milion, edhe kam pos me imbet ato 35 milion, po e dini edhe ju do më thonë pagesën e komunës 20% për tjegulloren e për palatin e rinise, që aty u bo një loj shpenzimi, një shpenzim. 2 milion euro. Kështu që e ka rritë një përqindje matë nalë. Unë nuk menoj që me këtë strukturë që ka, që Shpend Ahmeti dhëtë të realizoj asë gjysme në premtimeve të cilat i ka posë. Se shpesh po diskutohet në kuvert kjo. Shumë edhe peke skuptojnë atë punën e dërheqës, në poj për cilë edhe mjetët e informimi, disa gazeta, disa po shkruin, po nuk e din punën e komunës, thonë asambleja të shkarkoj. Nuk mundë, nuk është qështja asambles, aja është pëtuasht, si thoni edhe ju nga qytetarët, për me hinis punët tilë, unë shoqë është bukurje mundimshme, po kë mendoj që vetë duhet mundalë, Shpendi, mundalë, qëtësisht me mendue, edhe me vepru. A deri si sa i ka t'imponun, ta drejtër që i ka,
nuk mundet me punu. Zotri Irmoku, çfarë mendoni ju, do të rritet presioni që zotri Shpend Ahmeti të dorëzohet, se e tham që kjo puna e shkarkimit është shumë, të dorëhiqet, falni, është goxha procedurë, me qënë se tash është edhe në qeveri lëvizjave të vendosje me LDK, në ashtu si qënë opozit tani në komunën e Prishtinës, apo kjo do të shërbej zotrit Ahmeti që të rrisë më shumë intensitetin e punëve dhe të kryej më shumë punë në krye qytetë? Po, me gjithë të lashët në realizimin e tyre. Roli i kuvendit komunal është që t'i bëj presion në këtë rast qeverisë komunale që të arritin intensitetin edhe të punoj në të mirë qytetarëve. Kërkesat e fundit për dërheqje ose për shkarkim, domthonë isha ma shumë retorikë politike që... Si që po thotë zërka me ti sa me dojnë televizor. Përshkak që procedurat për shkarkimin e kryetarit komunës janë, do të ketë një arsye shumë të fort edhe për të shkarkuar. Kështu që unë mendoj që e mira është të tullën palët edhe të shohin bashkaresht për projektet që mujnë mi që për para. U falë shumë edhe për suficitin bugjetor që ka pas Komuna e Prishtinës, pra është përmbi 27 milion nëse nuk gaboj. Kjo është një rjedhë që i ka përcjellë pothuajse të gjithë kryetartë. Mirë po, është normale që këtë vit të kemi suficit ma shumë, për shkak që vetëm prej ligjit për kryeqytetin Komuna e Prishtinës i ka marrë 11.3 milion euro shtesë. Manej, kjo po ndodhë për shkak problemet që na i dim, për shkak vjeljes tatimeve në fund të vitit, edhe e kanë të pa mundur që Komuna të parashikoj edhe të bëj atë shpenzime. Menoj që në këtë rast Ministria e Financave duhet të ullet edhe të shëtë të gjoj formulen që komunat mos ta kenë këtë suficit, përshkak se jo vetëm Komuna e Prishtinës, po gjitha komunat balavacuar me këtë problem. Zotri Hanimi, ju faleminderit shumë që isit sot në studio, dhe të shpresojmë dështë që kjo dojë mundësoj që dhe ju do rrisni ndoshta më shumë presionin që ekzekutivit të punoj më shumë dhe në mënyrë të qetë, ndoshta ndë njerë në seancë dhe të kemi ndë një seancë normalit qetë. Jo, s'po ku natë lidhës demokratike, jemi shumë qetë. Jo, keni po që ka bojnë atë atyret. Unë nuk mundëm, u akëm kryetara, petë Shpend Ahmetin. Unë nuk e fyjë si kuna e fyjë në parti tjera. Ajo është kryetari Prishtinës, është gjithë me vota. Mirë po, unë e përshëfë që i punë përshkojnë shumë. Të është një presion pak më i madhë nga opozita, do të kryenë të punë? Në është edhe që ka qenë në të ekipin negociatorë, ka humë shumë kohë. Po, a letë nalët, letë këfjellët pak, letë qetsohet, edhe letë delë për kësaj situatë, se situata është shumë e ranë. Edhe në histori, edhe po thamë, do më thonë e mëti, e dinë që jam në komunë prej para lufte, mas lufte, ma kësë ka qenë kur Komuna e Prishtinës. Si më pasuve? Me fakte, me realitet, po unë shpresoj që nalet edhe me ndonë Shpendi dhe i përvjel duart, bën reformat time në qeverisje, edhe me nashku punë të mirë, se valoj me do drejtor atë jo ka shtirë. Zotri Irmoku, ju faleminderit shumë që gjeti të kosa të jeni në studio. Faleminderit. Tani Zonja dhe Zotri, ju ftoj të ndiqni një rubrikën e cilën për Prishtinë. Jam para objektit të ri të institucionit parashkollor Yllkat, këtu në rrugën Afrim Logja në krye qytet. Ky institucion është përuruar gjatë kësa jave dhe është më i madhi në gjithë Republikën e Kosovës. Ne do të hymë breda për të kuptuar dhe për të mësuar se si duket ky objekt i ri i këti institucionit. Këtu pra në zonja Rifat Jesopi, drejtoresha e këti kopshti dhe me fillim do dënim të pysnim se sa është e madhe kjo qirë dhe. Përshëndetje Arbresha, faleminderit për prezentimin, faleminderit për prezencën e ju i sot, po në fakt në veç kemi fillu punën që nga dita hënë, në objektin tonë rrëth 2000 m2, për momentin me 243 fëmijë.
Okej, okay, sot do më thoni kemi 243 fëmijë. Ne jemi në katin e parë. Po. Dhe zonja drejtoresh, zonja Sofit do na tregoj pak më shumë për çirdhen, do na tregoj gjithçka dhe secilën, ndoshta jo bash secilën, po klasë të kësaj çirdheje që ju shikues të mësoni dhe ta kuptoni se si duket kjo objekt gjigant dhe cilat janë kushtet, sepse kryetari i komunës Prishtinë zotri Shpend Ahmeti ka njoftuar se këtu është gjithçka shumë mirë, është shumë moderne, kushtet janë shumë të mira për fëmijët, për edukatorët dhe për gjithë stafin tjetër. Dhe ne do i pasqyrojmë gjitha këto kushte. Dhe drejtoresh, kjo është holli ku fëmijët, domethënë janë këtu ku i lënë zhveshtorët e varet për secilën dhomë. Në fakt mirë përmende që ky objekt është i hartuar asisoj që i ka ofruar lehtësim prindërve, edukatorëve, stafit teknik. I plotson gjitha kushtet dhe kriteret që duhet me i pas një objekt për një mirë funksionim dhe në fakt që t'ju sjellin fëmijëve një kujdes edhe një trajtim duhur. Ka hapësirat e veçanta të cilat kryjnë shërbimet e veçanta për shka edhe janë të ndara. Që për shembull këtu jemi jo afër dhomës së mjekut. Ja, këtu në, po, në anën tonë. Është e pajisur me gjitha çfarë duhet, mjekën e kemi një herë në ditën e tretë. Si shpeshini edhe vetë, ka ndryshim të mjaftushëm. Me qëras qysh nga fillimi është planifiku që kjo objekt të ketë ndryshimin e mjaftushëm, të ketë sigurinë e mjaftushme, të ketë çdo hapsin që kishme i lecu punën, gjithatyre që janë pjesë për bërse jetës tonë brenda këti kopshti. Kjo është pjesa ku fëmijët? Kjo është hapsira për shumë qëllime. Këtu unë bëhen aktivitetet të ndryshme, edukatorët në vazhësi prej aktivitetit që ato kanë të planifikuar, lirisht mundër me shrydzu hapsinën, kështë këndi lojrave, zakonisht për grupet e bebeve, është ambient relaksus. Qka kemi dhe zonja Sopi në katin e parë? Kush janë të vendosur në katin e parë? Po, në katin e parë i kemi në njërën për këtë pjesën këtu, ku edhe është e vequar hyrja për bebet, është me pjerina, do më thonë është mendu edhe ai detaj që janë fëmit me karroca, po është e menduar edhe për fëmit me nevojat e veçanta që mund të shërbehen. Jemi në një nga këto klasët, po, kur një fëmijë, cilës moshe në katin e parë? Po, jemi për momentin në dhomën e grup moshës 2-3 vjeç. Dhoma është e planifikuar asisoj, sa ka, sa lejohet numre si pas uzimit administrativ të ketë fëmijë brenda kësaj grup moshe. Si shpoj shirit, të gjithë shtretrit janë të identifikuar me se cili ka të vetin, po, për ndryshë janë të punuar me drumasit. Dhe shtretrit janë antibakterial dyshekun e kanë. Antibakterial, si kurse qysh është epoksiti i shtrum, është ekologjik. Që do me thonë edhe kjo i kontribuan shëndetit. Për shtatjen e nuancave dhe ngjyrave, perdet, qarqafët, raftet e fëmijëve. Do të se cila dhomë edhe muri për rreth. Se cila dhomë pra identifikohet me kandet e veta si pas ngjyrës. Do të thotë gjithçka është punuar dhe është vendosur edhe gjithçka dhe programi sipas standardeve. Pikrisht. Është menduar në shumë detaje, thash edhe që nga fillimi kur kemi filluar me hartu projektin bashkëpunim me dy arkitektet të zyrat regjenerimin urban, kanë qenë jashtëzakonisht përkushtuar në mënyrë që me shumë çdo detaj me punu asisoj që ka me qenë shumë funksional, që ka me qenë me kriju një ambient ngrohtë, për mbi të gjitha një ambient sigurt. Besoj që gjatë lëvizje arritët me i pa dhe shenjat e lajmërimit, në që rrasë vlemë për me theksu me theks dhe veçan që objekti joni posedon hyrje daljet emergjente në rrasë të rezikut. Kemi 5 dhoma në katin e dytë, çdo dhomë ka nga 2 edukatore, se janë në 2 ndryme funksionojnë. Sa ka kapacitet aktualisht qirdja për fëmi edhe kur hapet konkursi për gjithë që duan me i regjistru fëmi në këtë qirdhe? Po, na veç se kemi qenë duke funksionu në 7 institucione, në fillim kemi qenë 8 institucione tjera parashkollore,
dhe numri i fëmijëve kanë qenë standard sipas dhomave, duke qenë çdoherë falënderuese drejtuesve të institucioneve parashkollore, të cilat na kanë kriju kushte që aty ku jemi ti kemi të gjitha, mos i mungoj asnjë sen as fëmijëve tanë për kujdes dhe edukim gjatë gjithë kohës që qëndrojnë në qertë. Konkursi i rregull do të hapet në muajin qershor, për arsye se për momentin janë gjitha vendet e plotësuara. Sofri, a mundesh të lutem na tregu se sa kushton për një fëmijë? Sa duhet të paguajë prindi për një fëmijë në muaj, sa e që i ka, 2 apo edhe 3? Po, pagesa rregullore është 50 euro për një fëmijë, nëse i ka 2 fëmijë familja, 85 euro dhe 3, 110 euro. Mirë, po fatmirësisht, Komuna e Prishtinës ju ka mundësu fëmijëve në të kategorive të ndryshme, kemi edhe goxha një numër të fëmijëve të cilët janë pa pagesë vijojnë kopshtin. Salën e ngrënjes së fëmijëve, është koha e drekës, tani dhe a mund është lutëm e nga tregu se cila është menyja që e kanë këta fëmijë, veçën se janë të grupë moshave të ndryshme dhe pas taj besoj nga kush është hartuar nga dietolog, për fëmijë. Jemi në salën ku është qenë grupët 4-5, në këtë pjesën në ndejën grupët 5-6, grupët më të rriturë. Për çdo ditë ndrën ushqimi prej ditës paraprake. Çdo mëngjes në ora 8:45 i pet numri në kuzhinën qendrore dhe ata na sigurojnë ushqimin i cili është mjaft cilësor. Vjen mbi të gjitha, është shumë i pastër. Është i hartuar me një nga dietologët, edhe dallon prej grupeve të bebeve dhe grupeve të rriturve. Të nderuar miq të emisionit Ju Flet Prishtina, kaq kishim përgatitur edhe për këtë edicion, por mos harroni se neve si gjithnjë, minutat e këtij emisioni mund t'i gjeni në YouTube duke kërkuar Ju Flet Prishtina. Na gjeni po ashtu edhe në rrjetin social Facebook po me këtë emër. Miru pafshim deri të shtunën e ardhshme.